është bërë tanim një traditë e fundjavës për disa të rinj që të eksplorojnë bukuritë natyrore shqiptare, qofshin këto edhe pranë kryeqytetit. Ne jam bashkuar këtij grupi për të vizituar parkun kombëtar të Qafë Shtamës, pasi kemi udhëtuar për më shumë se 2 orë larg kryeqytetit. Mbërrim në destinacion. Ecja drejt krojt të nënës mbretëresh nuk mund të bëhet kurrësi pa ushtruar 20 minuta stretching për t'ia përgatitur kështu trupin për ecje. Parku kombëtar i Qafë Shtamës në zonën mbrojtur, gjendet rreth 25 km në verilindje të qytetit të Krujës, duke kaluar nëpërmjet komunës së Cullit. Kjo zonë dallon për vlerat natyrore dhe pyjet e virgjër. Gjithashtu, burimet e krujt të Qafë Shtamës janë të njohura për vlerat kuruese, ku ndërtove çojt sidomos krojnë nënës mbretëresh. Të 40 eksploruesit janë njohur nga një njoftim që organizatorët e Majull Benjes kanë publikuar në rrjetin social Facebook për të shkuar e për të vizituar këtë park. Po m'pëlqen shumë, nuk është hera parë që vi me grupin, është hera katërt edhe besoj se do vazhdoj të vi tek të gjitha udhëtimet. Nuk shoh që ndonjëherë në parkun e Qafë Shtamës, po m'pëlqej ka shumë. Kemi filluar me njohje të reja. Nuk e di, po deri tani po kënaqemi shumë. Rrugtimi është një gjë jashtëzakonisht shumë e bukur, është një aventurë që ja vlen që të shijohet. Është gjynaf që rinia shqiptare të humbasin nëpër kafenerat nëpër Tiranë, ndërkohë që mund të shijoj një natyrë jashtëzakonisht kaq të mirë, edhe një diçka antistres. Është një mënyrë për të larguar stresin, për të larguar nga monotonia, nga rutina e përditshme dhe për më tepër krijon lidhje të reja. Gjithsecili prej vizitorëve është i veshur me veshje të përshtatshme për ngjitje. Dalesat e një pasnjëshme bëjnë të mundur që nga ky udhtim të gjithë të kenë shumë fotografi e të kryejnë gjithashtu një lloj socializimi midis tyre. Ky destinacion nga vit gujtet konsiderohet për nga shkalla e vështirësisë për fillestarët. Janë 4 kilometra ngjitje, por që gjithsesi, nëse kujdesi nuk është maksimal nga ana e vizitorëve, por edhe e dy gujtave shoqëruese, mund të ndodhë çdo gjë. Interesimi është i madh për momentin, por është mungesa e informacionit që i bllokon njerëzit të vinë me ne, ose edhe me destinacionet e tjera. Ideja është kjo që nuk kanë informacione durë në kuptimin që si është terreni, siguria. Ne si shqiptarë pëlqejmë më shumë vendet që janë të bukura, jo vendet që janë të lodhshme, sepse kërkon një fizik të mirë, një organizëm të mirë për të shkuar atje. Unë si guid jam trajnuar, kam marrë ato të dhënat kryesore për ndihmën e shpejtë, mund të jap maksimumi unë si person, por tjetri kur nuk ka vetë siguritë e vetja dhe nuk është i kujdesshëm, e keqja mund ndodh në çdo moment, mund ndodh edhe kur je në shtëpi, sidomos kur je në natyrë. Kur ti merresh me njerëzit është diçka ndryshe, por që kur je në natyrë duhet ta respektosh natyrën. Përveç kënaqësisë që këto udhëtime falin e përveç kutisë së ndihmës së shpejtë që shërben për çdo eventualitet, duhet dhe siguria për jetën e vizitorëve të shumtë që duan me do e mos të bëhen pjesë e këtyre guidave. Por për fat keq, jo të gjitha guidet që marrin riskun të shkojnë me grupe në destinacione të afërta janë të licencuara. Gujta të licencuara gjenden vetëm në zonat e thella të veriut, u shkalla e vështirësisë për të shkuar në një destinacion është më e lartë. Megjithatë, neglizhenca e këtyre detajeve nga ana e vizitorëve bëjnë që kushtet e sigurisë të jenë minimale.